Ditën e dieshme, demokratët dursak votuan për të dhënë ose jo dakordsinë mbi kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet e përgjithshme që do të zhvillohen në vendin tonë në 25 prill 2021. Në listën e publikuar 24 orë përpara procesit të votimit ishin 27 emra, por antarësisë ju paraqit edhe një tjetër kandidat duke çuar numrin e përgjithshëm në 28, pa asnjë njoftim zyrtar. Ishte kandidati i papublikuar që u fut në listë në heshtje mëngjesin e së shtunës. Djali i shkreut të gjykatës së apelit që u shkarkua nga detyra pasi nuk justifikonte pasurinë. Nga 27 kandidatë deklaruar, antarët e Partisë Demokratike të Qytetit Bregdetar votuan për 28, duke lënë të paqartë arsyen pse emri Çenos u shtua në listë vetëm mëngjesin e së shtunës.